Me këtë gest ju bashkangjitet edhe Bubi Kaçorel, që tha Shqipja, sepse, që më ka quajti pa ftyrë, thash pse po më quni pa ftyrë, thash përdore logjikën ose arsyen. Ç'ka quajti pa ftyra? Lerando. Okay. Edhe i shkova te krevate, ofër aty, edhe tu bisedu, thash pse po më quni pa ftyrë. Ka dhënë një arsye të fortë. Tha ti je tu tentu, tha mu kopta për mu, tha po po më nosh sa mu kopta, po s'po kiku mu kopta, u drejtu të njëjtën formë, domethënë. Qysh e paska po edhe domethënë besë me Lerën. Domethënë ky e boni të njëjtin provokim, domethënë. Çfarë bën njëri bën dhe tjetri. Ja, ja, pas nis me xujt.